Gjykata Elbasanit ka shpallur fajtor ish efektivin e repartit Reneas Arbër Paplekaj për vrasin e ish simpatizantit të Partisë Socialiste Pierin Gjuvani, duke dënuar me 22 vite burgim për akuzën e vrasis në rrethana cilësuese. Ngjarja në fjalë trazoi rendin dhe situatën politike në vend dhe veçanërisht në qytetin e Elbasanit, pak ditë para zgjedhjeve parlamentare të 25 prillit të vitit 2021. Në atë kohë Arbër Paplekaj ishte pjesë e strukturës për mbrojtjen e votës së Partisë Demokratike dhe pretendoi se ishte ndjerë i rrezikuar për jetën kur përdori armën e zjarrit ndaj Pierin Gjuvanit. Në fakt të qëndrim mbajti pas vendimit edhe avokati i mbrojtjes së Paplekajt, i cili ka kundërshtuar dënimin e tij për akuzën e vrasjes në rrethana cilësuese. Nga policia po dhe nga organet e prokurisë ka patur një përpjekje për të fshehur episodet të ngjarjes dhe mënyrë të veçantë edhe aktet më poshtme që e kanë deformuar këtë ngjarje. Por si të qoftë edhe ky vendim që sapo thash është rrjedh lloj e këtyre situatave, pra një gjysmë të vërtetë. Ti shpjegoj gjysmën të vërtetën, gjysmë e vërteta ka të bëjë me faktin që tashmë është e provuar që Arbër Paplekaj ka pra një ngjarje ka qelluar me armë, por pjesa tjetër e kësaj të vërtetë, se anta gjendën cilën ka qenë, mënyrën se si ka vepruar, kushtet që kanë qenë janë refuzuar pikërisht nga për të mësuar nga këto organe. Dhe si që dini ju, një gjysmë e vërtet është një gënjeshtër e madhe dhe në drejtësi është edhe shumë e dëmshme në rasin konkret. Në të njëjtin proces, gjykata shpalli fajtor dhe dënoi me nga një vit shërbim prove edhe dy ish nëndretorët e policisë së qarkut të Elbasanit, Nikolaj Shpalla dhe Albert Nushi, të akuzuar për shpërdorim detyre në lidhje me këtë ngjarje. Gjithashtu, fajtor për shpërdorim detyre u shpallën edhe 6 efektivë të repartit Shqiponja, të cilët u dënuan me nga 16 muaj shërbim prove. Efektivët e policisë në këtë proces u akuzuan nga prokuroria se nuk vepruan si duhet në momentin e ngjarjes. Ky vendim duket se kalon të pakënaqur të gjithë personat e akuzuar, të cilët janë shprehur se do të apelojnë në gjykatën e jurisdiksionit të posaçëm të apelit në Tiranë.